dhënë të kriminal në Britani do të deportohen drejt Shqipërisë. Ata që kanë vjedhur, grabitur trafikantët e drogës nuk do të ndiqen penalisht në Britani, por do të sillen këtu. Kjo vjen si pasojë mbushjes së burgjeve dhe është pjesë e planeve radikale nga sekretari i drejtësisë për të liruar hapësirat e burgjeve. Alex Chak tha për Telegraf se shkelësit e huaj të nivelit më të ulët do të kursehen nga burgu dhe në vend të kësaj do të u jepet paralajmërime të kushtozuara, sipas të cilave ata do të dënohen dhe do të ndalohen të kthehen në Britani. Do të jetë ministri i policisë Chris Philip, ai që është ngarkuar për të marrë me të gjithë procesin, sipas të cilit preken rreth 3300 të burgosur të huaj që janë në paraburgim por ende nuk kanë marrë një dënim. Shqipëria nuk është i vetmi vend që do të jetë pjesë e skemës së deportimit. Ministri i policisë zbuloi se ai ka hapur negociatat me Polonin dhe Rumanin për të deportuar të burgosurit e rrezikshëm për të vuajtur dënimin e tyre në vendet e origjinës.